kryesore është meta është i fajshëm apo është i pafajshëm. Personalisht nga dosjet e SPAK që kam djegur, ka parë edhe dosjen e mjetës. E dëgjojmë se po zoti Ademataj nuk barazojnë gjërat. Unë po them kim fillim. Kush ka më shumë përgjegjësi, një person që ka qenë ish president, ish kryeminist apo policët të cilët ikën bën detyrën e tyre? Tani ne nuk justifikojmë policët për një veprim të tepruar, por justifikojmë pafund politikanët dhe figurat publike për gabimet e tyre. Edhe nuk diskutojmë faktin është i fajshëm apo i pafajshëm, që ka shumë më shumë rëndësi për mua si taksa pagues. Po ti thje gazetar se ve fajsin, mos as mua sa ti. Çfarë do të thotë kjo? Se merr pesë informacione nga gazetar, po se merr se merr pesë informacione nga kafene, janë të vërteta ato që i merr ti i publiko. Jo, jo, kam dosje, nëse ti nuk e ke dosje, unë kam dosje, e kam lutur dosje dhe kam krejtësisht dosjen e Metës. Prandaj po them se edhe dosja është shumë e rrugëpsitur. Pastaj për informacione kafenesh, nuk të sugjeroj të kalosh në informacione kafenesh sepse nuk marr përsipër të jap informacione kafenesh. Po për çfarë tani? Ti ku ke marrë këtë dosje? Por thotë në përmjet burimeve, zakonisht të dosjet e politikave se ju dhëtë njëfë një mirë i shpërndan politika. Dosja dhëtë i bëhet akuzuar të zligjëresht publike, ta marrin avokatet, pa ta marrështe. Për drop, po, prandaj po them që zakonisht të dosje i shpërndan politika, tani mos dhëtë sigur nuk shpërndan dosje. Jo vetëm në këtë rast, por dhe në rastet të tjera të gjitha medjat e disponojnë e posedojnë të dosje. Nuk anisim edhe ju. Ta marrën atë qinista, se të kom bisedin me ju. Unë fillim që thasht, të thasht në fillim që unë nuk për mua nuk është e mirë, por fatkesisht jemi në këte standart, dhe nuk me ka që ditë, dhe nuk me që ditë, zoti Meta që i bona të akuza dhe atë politikanët e tjerë se thasht dhe kryeministri vetë i ka thonë prokurorit kriminel. Ky për mua nuk është standart i mirë, por realiteti ky është. Dhe nuk du të kapim të reagimi zotit Meta, sepse normalisht se zoti Meta, me të drejt, ose ata bashkëpunëtorët e ti që thonë keni një setim, unë për thëmë që pse du të shkojnë punojësit e policisë, zotit Meta me kapush në kokë, për çfarë syje. Dhe që une nuk po shfajsoj dhe nuk pe qakuzoj zotin Meta. Dhe nuk e di se që ka po zotin Meta, se s'kom mundësi për ta ditë, se s'jom pjesë asaj pune. Por unë për thëmë, të procedura gjithmonë dhe nuk brazot, njërë ndërhyrës policisë e ka bëtë dëtyrën, dëtyra bëtë edhe mirë dhe keqë, po për mua kanë bëtë keqë. Po nuk për them që do të thotë kjo është fajson zotin Meta ndërhyrë policisë, ose njërës e si është arrestu zotin Meta. Nëse ka bëtë fajsin, unë s'jom gjenje, se s'kom kur farë mundësie praktike, që ta fajsoj as ta akuzoj. E qartë, mirë, zotë Ajder Mataj, për shkak edhe të agendës tuaj, unë ju falenderoj për këtë lidhje, ne do të vijojmë bisedën, po. Gjithashtu edhe unë ju falenderoj. Falenderit të punë të mbarë, ju mirëpresim pa diskutime edhe për çështjet e tjera, në fakt do kishte ndashur, t'ju kishim edhe më gjatë, do diskutojmë pas pak edhe çfarë po ndodh me skriptet edhe dosjet sa i përket Sky dhe Encro Chat, edhe pas arrestimit të ish deputetit socialist Çyrbja. Ndërkohë, përpara se ta lëmë më njëan këtë temë, dua edhe një koment nga ju, zoti Barjamaj, sa i përket qasjes që ka zoti Meta dhe që kishte në fakt në seancën e para dy ditëve, sigurisht seanca është me dyert të mbyllura, por që u bë me dije se Meta kishte akuzuar me tone mjaft të forta tre prokurorët, qoftë Dumanin si kryu i SPAK apo edhe dy prokurorët e tjerë të kësaj çështje. Shiko, shqetësimi qytetarëve i opinionit publik është i drejtë për trajtimin që u bë zoti Meta si ish president, por unë mendoj diçka tjetër, që të trajtohet si ish president duhet të sillet si ish president. Zoti Meta kishte kohë që nuk sillej më si ish president, duke sharë, duke fyer të gjitha institucionet e drejtësisë, ato institucionet që i krijoi vetë. Unë kam rreth 20 vite avokat dhe nuk kam parë në asnjë rast edhe persona që janë dënuar me burgim të përjetshëm të flasin me atë gjuhë kundër prokurorit në sallë të gjyqit. Pra është e patolerueshme gjuha e ish presidentit ndaj drejtuesit të SPAK-ut dhe prokurorit të SPAK-ut. Kjo gjuhë nuk është përdorur as nga kokat e mafjes në Itali, nuk është dëgjuar as nga Totorina apo nga Provezano kur është bërë gjykimi tyre në sallë të gjyqit. Kështu që zoti Meta mori atë që meritonte, mori atë që ka meritonte.
E qartë. Mirë. Mund të lejosh vetëm një koment sepse nuk ma lejoj Hajdar Madar të përfundoj, sepse ishte kundërshtimi im. Të gjitha ka komente të cilët merren kaq shumë me sjelljen e policisë, më duken që duan ta shmangin çështjen nga thelbi kryesor. Që thelbi kryesor janë akuzat që janë bërë ndaj Zotit Meta edhe veprimtarisë së tij politike. Kjo është ajo gjëja që ne duhet merremi, përtej sjelljes së policisë apo pas sjelljes së policisë. Më duken pak hipokrite të gjitha këto, më duket sigur po e çajm pak me lot krokodili. Kemi parë policinë edhe në sjellje shumë të tashme ndaj qytetarëve shqiptar. Nuk kam parë ndonjë që të reagojnë në këtë formë, të cilët janë shumë ndryshme. Nuk kam parë që të flasin për trajtimin e keq që bëhet policëve për mos pagesën e dietave, situatave të tjera që edhe këto ish drejtues policie duhet ta krenë. Zëri nuk kanë pasur të flasin për përfshirjen e policisë në veprimtari kriminale, ndërkohë që po çajnë gjithë arrestimin e Metës. Duke shumë hipokrite. Nëse ndoshta nuk shkon në rastin konkret, është larguar Hajdari Mataj, ka është përfshirë edhe në çdo tematikë që ne e kemi ftuar që lidhen me çështje të tilla, Eraldo. Mirë, do të kalojmë në një tjetër zhvillim. Në fakt unë përmenda shkurtimisht gjatë që në nisje të emisionit, gjatë ditës së sotme prokuroria e posaçme antikorrupsion ka dërguar për gjykim në gjykatën e posaçme ish drejtoreshën e kadastrës së Durrësit Raimonda Dashi dhe tre pjesëtar të grupit kriminal, gjithmonë sipas SPAK Besian Ramaj, Leonard Ramaj dhe Ardian Malasi. Sipas SPAK, Dashi është përfshirë në disa veprime të kryera pas vitit 2018 në bashkëpunim me tre të pandehurit e tjerë, duke arritur në pastrimin e 101.25 milion eurove të përfituara nga trafiku i drogës. Do të ndjekim shkurtimisht një material e më pas do të kthehemi në studio për të ndalur më gjërësisht. SPAK ka dërguar për gjykim dosjen hetimore për ish drejtoreshën e kadastrës së Durrësit Raimonda Dashi, e cila akuzohet se ka ndihmuar vëllezërit Besian dhe Leonard Ramaj të pastronin parat, bazuar tek aktet e dërguara nga drejtësia belge. Rezulton se dy vëllezërit Besian dhe Leonard Ramaj janë dënuar nga autoritetet belge në vitin 2021 për vepra penale të lidhura me trafikimin e lëndëve narkotike, ndërkohë Besian Ramaj rezulton të i dënuar për vepra të njëjta penale në vitin 2012 edhe nga autoritetet e drejtësisë norvegjeze. Përgjatë hetimeve të kryera, rezulton se Besian Ramaj, të paktën prej vitit 2010, ka bashkëpunuar me vëllain e tij Leonard Ramaj, si dhe me të njohurin e tij Ardian Malasi, duke kryer veprime të jashtëligjshme me qëllim pastrimin e të ardhurave që kanë përfituar nga kryerja e aktivitetit kriminal përmes investimit në pasuri të paluajtshme, kryerjes së veprimeve për shitblerje dhe transferim në vazhdimësi të pronësisë, si dhe përmes lëshimit të faturave fiktive nga shoqëritë tregtare të tyre për qëllime të justifikimit të burimit të ligjshëm. Kjo veprimtari kriminale rezulton të ketë vazhduar nga viti 2010 në vijim deri në vitin 2023. Besian Ramaj, Leonard Ramaj dhe Ardian Malasi akuzohen për kryerjen e veprave penale, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, grupi i strukturuar kriminal, kryerje e veprave penale në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, ndërsa nga ana tjetër Raimonda Dashi akuzohet për veprën penale, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, kryer në bashkëpunim. Gjykata ka sekuestruar 12 apartamente në qytetin e Fierit, një dyqan prej 300 metra shkatror, po në këtë qytet, një pasuri të paluajtshme, ullishte me sipërfaqe 5200 metra, në Mallakastër, 4 apartamente në qytetin e Tiranës, 3 ambiente me funksion garazh po në qytetin e Tiranës, një shoqëri tregtare si dhe 2 automjete. Mirë, ndoqëm në mënyrë të përmbledhur atë që ka ndodhur gjatë ditës së sotme, por në fakt edhe të dhënat në lidhje me këtë dosje të nisur, hetime të nisura prej kohësh. Avokat Barjamaj, diskutojmë për ish drejtuese në zyrës së regjistrimit të pasurive në Durrës të përfshirë me tre persona të tjerë në një aktivitet kriminal. Sa e rënduar është pozita e saj ligjore? Shiko, SPAK-u ka nisur një punë galopante për dhe besoj se do të ketë punë të vazhdueshme, pavarësisht se koha, do kohën e saj çdo hetim. Provat janë sheshit, gafina provat janë sheshit, sepse është një histori e gjatë, është një periudhë e gjatë që i gjithë sistemi është i korruptuar. Dhe mjafton të ketë dëshirën e mirë, por u thash ajo do doj kohën e saj dhe nga sepse në fundit edhe prokuror dhe ofiseret dhe policisë gjyqësore në provën e posaçme nuk është se janë në numër të konsiderueshëm. Korrupsioni është galopant,
dhe mjafton të kesh dëshirën e mirë dhe çdo gjë është sheshit dhe është e zbulueshme duke pasur dhe provat mjaftueshme për ta çuar në gjykatë dhe për të dëmuar. Mendoj që situata e saj duhet jetë e vështirë sepse thash Sparku ka pasur të gjitha mundësitë dhe për të mbledhur të gjitha provat për ta çuar në gjykatë. Eraldo, sigurisht, si pas të dosjes së SPAK apo të dhënave të deri tanishme, sepse jo të gjithë dosjen e disponojmë, Besian dhe Leonard Ramaj për 13 vite të dënuar edhe në Belgjik për drogë, dyshojë se kishin nisur këta aktivitet, por në çfarë momenti është përfshirë drejt për drejt zonja Dashi? Në fakt ka qenë një aktivitet i cili ka shkuar zinxhir. Të gjitha aparatet të cilat janë përfituar nga vëllezërit në lëndë narkotike, ato kanë ardhur në Shqipëri. Fillimisht ka qenë Artjan Malasi, i cili është administrator i Ledjo 04 SHPK, i cili bënte blerje për llogaritë të tyre. Të gjitha aparatet të cilën këto vëllezër përfitonin, ja çonin në formë cash pikërisht Malasit, dhe ky i fundit bënte blerje të pasurive të palueshme. Mendoj që përfshirja pikërisht zonjës Dashi ka qenë në vitin 2018 dhe sipas saj në një nga deklaratat që ka bërë në seancën gjyqësore, ka deklaruar se ka pasur një marrëdhënie një romantike me një nga vëllezërit, në këtë rast Besiani, madje ka dhënë një fëmijë me të, por ky i fundit nuk e njeh atësinë e fëmijës, dhe kjo ka qenë e vetmja formë njohje që ka pasur pikërisht me njërin nga vëllezërit, por më pas spaku me hetimet që ka bërë, ka kuptuar që disa nga faturat e këtyre pasurive të palueshme, të cilat kanë lëvizur nga Ardian Malasi drejt Raymonda Dashi dhe më pas janë rishitur drejt llogarive të tjera, kanë qenë dhënë në emrin e saj, dhe kjo ka qenë fakti pa kundërshtueshme se ka qenë pjesë e kësaj skeme të pastrimit të parave. Pastaj ajo ka qëndruar vetëm 4 muaj në kadastrën e Durrësit, ka qëndruar nga gushti 2021 deri në dhjetor të 2021, kur më pas ja është kërkuar dërheqja nga kadastra, për shkak të lajmit që ka qenë në hetim dhe e ka ndalë gjithë të situata. Kjo e qënë pak e shumë skema, po mënyra e funksionimit të gjithë grupit ishte me blerjen e pasurive të palueshme dhe rishitjen me njëri tjetër, një rreth të mbyllur për pastrimin e parave. Ka pasur një indicie nga autoritetet e huaja, apo një denoncim të brëndshëm? Ka pasur indicie nga autoritetet belge në këtë rast, por edhe nga autoritetet holandese mos gaboj, sepse veprimtaria e vëllezërve ka qenë e shtrirë edhe në Europë dhe fakti që burimi i parave ka ardhur pikërisht nga këto vende, kanë bërë bashkëpunimin e autoriteteve shqiptare me autoritetet e huaja, të cilët kanë koordinuar dhe punën për arrestimin edhe zbulimin e burimit të parave. E qartë, mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak. Qëndroni me Breaking.